Militantët e ISIS ekzekutojnë një tjetër person me pretendimin se është spiun i shërbimit sekret Izraelit Mossad. Në një video të postuar në internet, shfaqen pamjet rënditse ku një fëmijë rreth 10 vjeç me pistolet dhe veshje ushtarake ekzekuton një 19 vjeçar arab izraelit. Izraeli përgjënjeshtroi pretendimet që viktimat ketë pasur kontakte me Mossadin, edhe pse në një tjetër video përpara ekzekutimit ai pranon të ketë qenë agent. Edhe familjarët e tij hodhën poshtë akuzat. 19 vjeçari ishte ndaluar vitin e kaluar në Siri, pas dyshimeve se ishte infiltruar në radhët e tyre nga izraelitët për të siguruar informacione të rëndësishme. Videoja është e fundit në një sëri publikimesh ku militant islamik shokojnë opinionin publik me ekzekutimin makabër të pengjeve.